Falem derit publik. Shkolla nga Pozhorani, kongresi manastirit, a ke? A, një mije, e di unë, ju thuni, 908. Edhe tash manastiri si qytet krejt pak shqiptarat, ja, po? Edhe nja s'lodhe mas se përmen kosh, e përmeni me në kujes nga që krejtit kishe shabë bojme dhe nja, po e shdu të më regullu në rrugë institucionale, o nuk nga vetë kosh neve, sepse nga se vesim vetë vetën. Ska gjopi nesh, pime e jo, e? As pi juve, më sotu ti. Jo, me që farë. As që ka me po, as pi nesh. Pse, zdim, imi tuca, rajem, fshejem, a e, pat një non shqiptare shka foli, Arjeta Musliu. Faleminderit, Arjet, faleminderit që për kontribon në familjet tona, në këtë popull të përvujtor në përkëmbër, erdhë gruja, foli, erdhë foli. Drogë sa dush të për Kosovë, veç aje i zoti me dalë mizonë. Sa dëni, ku dëni, me njërë befasishme, jenë dhe policët mirë, që i nxja, doke në këtë thjeshtë, në qështë si honi me do hunë, me do asi, që ata në qështë si he he he, fap, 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 pastrohet. 24 orë shumë jenë, lypë një aksion i atashëm, këshë pa hije, këshë jemi të kallë zjamë, këshë kena piknikat e opë, një honi prishit kjerë, këshë opë, opë, lypë, ku qëmë saba, s'ka drogë. Pa shabasën. Qështët? Kush kërma që e libe që në lari e ta e bardha që vret pa shfar titulli. Bravo, bre kamerman, shka ishe djali mirti. E la kamerën e, ku e la to la të kral? Që e qëfa libe? Edhe broshurat, nice. Bolshire patëm shikus të ndërme me ngua si rëfime, ma fort arjeta se na. Po e ka em një non shqiptara, jo. Ska ma që trajtë se nonen, heq, heq, al trajtë center. Banes me balkon të madhë, me balkon të vogël. Penthouse atje në maje me tu, për krejtë familjen, apo veç për veti, ka banesa prej 45 metrë katëror, apo 80 metrë katëror, edhe që farë të donë ti që e ki. Qefin dëshirën dhe mundësin. O bërë, parking të mendshëm, parking të jashtëm. Do me thonë, të lovin matë madhe, ki ku ola kjerë në bacë. Ka dhe spa, ka pishin të mbyllur, ka saun. Edhe dim një ty stanin, e shë që a thotë syrë ta hirë syrë, a ftafta në zetë, ti e ki pishin në zetë, atë e shepo dhe që me keshë ka përboni, që me kam e një shenë hertë, këmë thonë i që të të keshës. Edhe qendrën e kipë, vishë 5 minuta, qendrën e Prishtinës. Ky metropoli madhë, me ajer të pastër. Këtë hinë me metro fab, vishë ku delin qender Prishtines, lapatë. Këta kjerat bukër që i kemi, këto rrugë, këto parkingjet hatashme, policia, për do një minëzera petja 50 roga, më ka foli vishë për rrugën që pisho, rrugë bë, 50 roga. Jo, 50 familje mi majtë për gjipave që parkohën, pa a një kishë dhez një një 4 drita to qëpuf, qëpuf në zebra. Kur o dal jashtë, për kjerit, ba, tiger, ba! Qa me bo? Këta që për kanë qef me nashtime ikpi Kosovës, armisht dhe disa shqiptarë, shala si plëcot dëshira, ju zmeti një të ja bo bol, me shti gjindën me ikë, ata ma të pak nashtit me ikë, me meta dhe këta do hala që ju votoj, një dhe mi ju votu, shë që si ju votoj korë? Juve mjë vëtu, ta që i të votit i përshumë i marrogën me mvjeda, ja, jo, jo, dhe i të shonë kërë me kalli ku e konë. Qa të e të e pëvotër? Nësë pra këllber. All Trade Center, banesat kualitative, është kompani që e mbanë fjallin dhe premtimin. Bravo All Trade Center, Linda Premium Residence. Përmi majtë shpinë me gjërë është qimore. Blej dhe kurse është slogan shumë i bukur adekuat për depo. Për kja kompani depo, ku qmimet jenë sukur në për depo të shumicës që në o kam su veshë i përparë dikun depo,
malirë, e kështu për një ma. Qmimet e shumicës, ti shkore blenë me pakicë. Ashtë malirë, ju të regova dhe maherët, i kursen një familje dhe në 680 euro në vit, është statistikë e lezeshme e thjeshtë, do këtë që pak, po kuvishë ku të ashe vetën e ndorësë me parat që i ki kursy prej deposë. Faleminderit. Duas shampon, prodhim vendor, duas, po, dhe qokolatat është gjenerata 4, Mareja, 4G, që për thamune, Rubito, Triloje, Madela, që tashtë i apë Gjemil, që tashtë i apë Gjemil, bëmdoko që këj vjen në oksigen, vish për jongë është të qokolata. Madela, prodhim vendor, që ka Madela e kodat vogla, simpatike, por e stuknu honga, veq e honga jo, shikus të ndëruar. Po, qërë shakalbo shikus të ndëruar, kjo ke plot, në pauzi kanë hongër, do nimi mashtru shikusina, e ka qitë kutit, plët ke pores, veç dy i kallon, s'ka mo. Dhe që të opi marrun, s'as mi kanë vjetë, staf ma hajnë se unë, s'ka kush. Kret mi pak, ha? Veç dy i kish pas, para si mi vjetë ju, apo? Që to me si kini mush, me nej sun gjera, me nej sam. Unë nuk ju zvo bes kurë. Jo, po. Jo, po. Më shkoj jeta. E kumë pas i den me vjedhë, sa për kumujtë, kur për shama këshin pa vjedhë i den, politikanë. Të thajnë. Oh, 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 oh. Ta shkë fanë dhejtë. A me të synjë edhe në nojë gjemil? Me ta qeli bonarë që aty të saranda. Edhe e këmojmë kongën dull, saranda të bunari dull, saranda me kongën me bisedu, je, je, je. Faleminderit për zharanë. Faleminderit Besim, përshëndetje ty, stafit, gjithë të leshikuzve, dhe një falenderim të pësat shumë nga shkolla e mes me mikës e kongresi manastirit, për këtë mundësi që dhe ne t'jemi pjesë publikut në emisionin tëndë, mos të themi atë fjallin të vazhdushme që është më i pëlqyeshmi dhe më i shikueshmi. Profesor, duna për të ndërprej. Faleminderit. Më pëlqen qëndrimi edhe që është për fol. Faleminderit, faleminderit shumë. Fode, ka marrë mali me një profesor që folin mirë. Për më nëjë, jashtë në oksigen në vind të mirë. Unë jam Fisnik Zuka dhe jam profesori i gjuhës Shqipe, faleminderit. Jam profesori i gjuhës Shqipe në këtë shkollë, por një historiak shumë të shkollëtër për shkollën tonë, datën që nga viti 1977, mirë po ishte paralele ndare shkollës AM të qytetit vitis, ndërsa pre viti 2014 jemi si shkollë panvarur dhe mendojmë që mbajmë një emër të madhë të historisë të poplit shqiptar pra Kongresi Manastirit, ndërsa gjatë këtyre viteve si shkollë pavarur, ne mund të krenohemi se jemi me drejtime mikse në shkollën tonë, por gjatë këtyre 4 viteve, në testin e maturës, ne jemi të ranguar në mesin e 5 shkollave më të mira në nivel të Kosovës, pasi në zonë si ta në testin e maturës kanë pasur sukseset mëdhaja, urojmë që edhe kjo gjeneratë që është e përzirje maturant, klasën 11 dhe klasën 10, që ta vazhdojnë traditën që e kemi bërë si një shkollë, por që është e shkurtër. Unë nuk do të flasë shumë, edhe njerë i falendrojnë emër të dy profesorve dhe të gjithë në nxënësve, por këtu kemi disa pajisje të cilat janë të transformuara, por edhe shpike të reja të nxënësve të shkollës tonë së bashku në kujdesjen e profesorit të elektrës, Besim Terziu. Pram të trajë gjithë të shumë. Okej. Që shumë kur folat shkurt qartë e bukur është nacija dhe për ne dhe për shikusin e për shtëpia. Kam i zhvillu eksperimentin, dikush a mi bo une që mi u shkatru kajtë punën. Jo, ne i kemi nxënësit tonë, të cilët në nënkujdesin e profesorit, dhe të vazhdojnë prezentimin e punëve që janë bërë në shkollën tonë. Hajde dikush që folë, bravo Buki, hajde dikush që folë nga të meje, me pak fjallë, e okej, bravo prof. Shka e ka do me bo? Këtu e kemi të paraqitura, do me thonë, prodhimin e këtu energjisë elektrike. Sa ma arë për mikrofonin? Maja, Maja, Idriz, Maja. Jo kësaj, kësaj qikës. Bravo, shka bon qikja? Kjo do me thonë, e kemi
krijuar duke e përdorur një elektromotor, po ashtu edhe duke i përdorur mekanizmat për plotësimin e këtij projekte, kemi edhe pllakën elektronike, edhe e kemi USB-n me dritën LED. Do me thonë, me onë të rrutullimit të mekanizmet, atëherë vjet në punë tër elektromotori dhe krijo tensione, i cili pastaj i përforcohet nga vllaka elektronike dhe krijohet një tension me 5 volt dhe e funizon në USB-n me dritën LED dhe në këtë mënyrë lezë drita. Qështë? A, pat? He, vakit që përna bojnë oksigen. Do me thonë, që ka prodhem, s'ki nevoj ma zhjurrujmë, e gjo një një ishe cilë. Rap, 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 po, dhe? Energjia mekanike në elektrike. Mi më rrëma. Tu nga ti dres. A ki dres, amin? Më gëndruvish. Hajde. Këto kemi bëj me shëndrimin energjisë elektrike nga 5 volt në 10.000 volt. 10.000 volt? Po. Këto kemi të bëjnë dhe më thonë shëndrimin energjisë elektrike. Dhe më thonë emisioni më rrëmë sonda? Veç kërra gështo të regoj. Jo, përse si pëtra nuk i prej, po. Këto mundja mja demonstru, këto kemi transformatorin, rezistorin, diodën, të më thonë që ose veç në të demonstrem. Dikë mështë të përna po farbakije? Shikone. Ty, mështë të fa, shkolle ma dhe u dala ma njërbi. Në që ose me post një letër mundë të digët. Mikallu. Ilbera, me speki që e për prek pak që talosh, vish ku ta shë vetën, drenis, fill, piktujt. Vashdojmë? Shtidi besem. Këto e këna paraqitur një projekt i cili janë ndërtuar me Little Bits. Kjo është një makine që... Me Little Bits ka? Little Bits. A, dush me naspjegunjeve? Është kompani që mirët me këto... Që është të nasdim, ne e na mosht shtyrë. Këto është kompani që la mirët me këtëse prodhime, da me thonë elektro ose robotas... Smart, për thërë profa, okej. Shka, kësam? Kjo është një vetur me një fjoll, është e cila... Ecen me onë të dritës, muna me demonstru nëse dënë. Hajde, hajde, që shdu? Shënë e dritën? Për si që përshikit në solë ka dritë. Një aftushme, kështu që që telefon në alenirë. Nëse... Nëse... Ne, bravo për e gjia, hajde, hajde. Edhe shpecija makinës... Nalja kretë takë shumë api hetë, se ku ka i Gjakovës kjo, papora paska që. Shë. Hyrë është mas dritës, a? Po, hyrë është. Shë. Shka e ka fletë? Do me thonë e ko senzorin për pora, e cila e detekton dritën. Edhe e shëndrën energji elektrike. Energji elektrike. Bravo. Andore. Së punime... Pare se për dojtë të Idrizi nëmër 3, së punime, ku shi ka bo? I këna formuar si grupi, i këna formuar shkollë. Ju, pa ndimin e profesorit, a me? Edhe me ndimin e profesorit... Po pjesa dërmu se ju? Do me thonë, ata na kanë dimu me pjesë ose me ase. Bravo. Së përdu mi u hubë mundin profesorve, përdu mi u lafdu juve. Ja, po. Së është lezet li bo në zanë si pa ndimin e profit. Ja, ja, na kanë dimu, falim dirit edhe... U kry, vazhdoj i drizi nëmër 3. Përdarimi Little Bits me on të Bluetooth-et. Shuj? Këtë e demonstrujna. Shka bënë kjo, dush me naspiku, nasdim, ma shpet di shka folë, shka bënë që kjo, shka e ka të bëbo? Me onë të bluetoothet, ndezat dhe fika drita, për vetëm. Hajde. Shkolle madha o dalë. Shë. Si djetë, a dole, presim në psa, te ti bënë, ha? A e edisonin ishë? Që njërë automatike e blinde. Shë. Bravo! Numër 4! Përshëndetje besem. Prof, më falë, prof. Qëtojnë sana të lezeshme? Që si sana me vlami shti? Kushe patë bërë Irlanda? Zdi kushe ka bo? E lezova i ditë harova. Që ka bo, ishë ka shti njerëzit me sport, të me këse ëp, s'ka drogë. Tena? Po. Kush? Islanda, a? Nice. Këto e në 5 prej projekteve të shumë, ta përshka këse profesorës ka mikrofonës po të gjohet. Përshëndetje, besim, në këtë projekt është një grafoskop, i cili më herë të shpërdorë për prezentimin e punime me fleta. Me fletë, du më thonë, është dalë fleta në grafoskop edhe u... E ka shfoqë. Në një bez atja, po, video bim të ashtë. Por tash nuk përdorë si t'ilë. Dhe? Pas disa modifikimeve që i kena bon, e kena rritë me shëndru në video projektor. Ju, në zansat me ndimin e profes, apo? Po, për mes lidhjes VGH-HDMI, ban lidhje me gjdo kompjuter,
dhe punon me një rezolucion shumë të mirë. Që, a muj me por në e san? Po, vëzhdo me. E keni bo, a? Po. Hajtë ta shohim? Shka pa thatë atë? Oshtë komplet video e punimeve, që e kena bo, e kena prezentu me një video kështu. Aha, e qita, qita pa thamë mi pa? Po, po, këtë është në fund të kjo. Okej, okay, këto i pamë në live, okej. Okay. Hajde, hajde. Që ajo ke 10.000 volt. Po. Që ta shek du të pi kallë letrën sa majta në mamë une. Hajde, hajde. Ilbjoj më kalëzeni Barcelet. Tha, shumë tha pëvuj nga skleroza. Për ilustrojmë ato. Pse Ilber ti paharon kështu? Tha, se si pedal për shpis, si pikaloja i 100 metra për shpis, paharoj që jam i martun. Kesh një ju të martun. Se ju harroni edhe ma shpet, Ilber e bile për bande i 100 metra. U kalë. U kal, e kal, e kal, a qëto do të të mehi orkestra, o që t'ja tymin. E ton shoqnia, boj zebër. Këjtë kongë t'i di? Pse? Nevoja i ka shti njerëzit me zbulu, pizorit t'u ingu për mi mësu për mi përqesh. Këtu shka, a, kjo që e njetë ke kërën, a, po, me dritë, dritën e njetë ke. A, si zidë, zidë dhe lojë. Po. Bravo. A u ka bëtë farmësimi profër shkollë? Rigoros, po. Kontrol, po. Qetësin, nasi, po. Vëmendje, po. Përsëritje, po. Bashkë bisedim. Ha? Me metodikat mira, bashkë bisedim, po, me mëzonsat. Që kjo është ka ke? Që është edhe një projekt që e kena bo, po këto nuk e kena morë, se e kena me duke që është pak ma i thjesht. Okay. është një orë që dhe reflektojnë lejdat, në me pasyre edhe do këtë, si me thonë dhe e një këtë fjalla, si 3D. 3D, po. Që është doja ka njësë edhe Bill Gates e këta? Po, në përgarave është da kanë pëllu. Po, pëjdin? Zë më thonë që monal. Shtë e akum njësë, unë mas pora hajgore, akum njësë me bunë bunar. Mas në e tunë gjitë, në përgurë dola. E, sa krokodili mazaj ka rrugën. Po i ktheva këtë në për gjunglat e veta. Se për foli pali dhe në rartë punës. Ha! Që ta apam, që kja dhe në reun, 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 kja vë kja mirë. Po, a kje shkja vla? Po, njëtë është, po... Kja për të shashtreska. Shakini me me këtë tension, për nëni më në që në dhajtë ma mirë si në mëri, ki që ti... Që projektorit, ja? Une, ka dole aty? Që fifja? Emisioni ju të shfosë projektorit që e këna ndreshna. Qërë, qërë, me që ta? Po. E që shpëdo këtë kjo, si mu konë magje me bo pita e rajsada, bedil. Bravo në zansa. Bravo në zansa. U krya? Ose fi. Hajde, prof. Pas ke me marrë dhe mirë njohje. Atërë, ne jemi, më falë mikrofonin, ne jemi shkollë re besim, dhe akoma nuk kemi patentën për këto zbulime tona, por me ndumë që në sirtarin tëndë do tjetë i mjaftushëm edhe stema e shkollës sonë. Qa? Pro, falimderit shumë. Falimderit edhe ti për mundësi. Knaqësimi ju pas juve bashkë me nëzansa. Falimderit shumë. Falimderit. Qëta pi qësë që atje, pipi pakuj, a ekipi joni specializun për largimin e këtyre gjërave që do të thonë çfarë sa në kthypi Dubajit në kon specializim. Për mi hek tavolina shikues të ndërora keni buçu ditë sa shpejt e hekin. Faleminderit. As ujnë se më lanë, ka shpejt i heken, pa, pa. Bravo, bra, 2 sekunda, as ujnë se më lanë pipi, a përshia që e heken. Shkëmendimin e juj, normal, se vetëm, nësë kishë i bujtë, po këtë kënë këshilatorë. Bravo, oksigen, kush do me që mundu, se ame... Një sekundë, dë, ujtë s'lojnë me pi. Bravo! Ha, pa. Si sot pëm kujtojt që tu ke grafoskop. Ej, farë iluziona, a që farë David Copperfield, e ma që farë shqiptar. Rap, rap, ta vjedhin se ane nërsy. Nga Pozharani,
Nga frejzojim pozhan, pi pozhanit, ku shkojm? Te davlazen ton e motra nga Gjilanit, po ane kufinit, Preshev. Për në skin, 4 Preshevar. Hajde, bendi! Ama ti Abdur, se në kanë orë nga Preshevë. Si quesh? Unë jam Afrim Kamberi. Për të ka do... Bol, dhe që aty. U kryes. Dafina Jusene. Dafina, Afrimje, Dafina. Shpëtimi. Shpëtimi. Shpëtimi Rezhepi. Arbre. Arbre, po, pi Preshevës. Kalzana, që shëpunan Preshevë, që shpëdo këtë Kosova, shka punën, a ju kena harru? Pak. Si pak, edhe ti shqiptar, edhe ti pas ke harru që kena harru. Po shqiptarin, na. Shumë ja kena harru. Ju prumë kështë do libra, i qunë që ato i 100.000 euro, ajo që atërë vjeta, pra vjetë. Kështë do abetare. A, bëtë sa bira. Shka pëthu për Kosovën ti? Po, edhe unë jam do më thonë student në Kosovë, në Prishtinë, unë okay. Po që janë, jam edhe i lindëm në Kosovë, për ndryshe, po jetoj në Preshevë. Okej. Okay. Se jam, do më thonë, 84 jam e gjeneratë e luftës, 99-2000. Për Preshevë mirë është, po shpresojmë që ka më bu edhe ma mirë, po... Shka s'ka mirë aty, po falë nesan që nuk të nëzirë problem, s'pe besoj që nëzirë problem. Po thash, shembol, na studiojmë këtu. Shka studion? Unë studioj e fakultet ndërtimtarisë, konstruktiv. Shembol, kër jene punat e diploma, neve nuk na pranohen diplomët, nëse dojmë na me pas një tardë me Preshevë, na nuk mujtë me pas me qatë diplomë, se nuk na njifët diploma e Kosovës. Do më thonë, vetë fakti që na jena këtu, na paka shumë e planifikojmë një tardë me në Kosovë. Do më thonë, venin, tonë. Do më thonë, edhe kjo është një strategji e atyne. E atyneve, për, do më thonë, nëse për para neve na kanë luftu me plumba, sot me lapsë. Po, se sot është, sot mu... Mo bota nuk e pranon fort drejt për drejt konfliktin armatos, tash me marrë fet, a ke pa? Jo besim, para 20 vjetëve u kon gjenocidi drejt për drejt, tash është i tërthort. Po pra, tash më i mëshëm. Po na duhet më kon të mëshëm. Mi pa këto se edhe. Kush? Shqiptart. Po s'po shofni. Ke, ke, ke. Qita. Qita. Qito që i përmandën para drogat, arsimimi dopt, mjekësia dopt, spitalet zhull. Qon 3 natës doktor. Pa të rast, kesh medikon. Drej natët, specialist keshe. Në gjumë. Turpi zotit. Ku kem? Të Afrimi. Afrim. Do më thonë që kjo është? Tjetër, tash për momentin nuk më kujtohet. Okej. Popull pash zotën, ha ditë këfilëm vetë. Udhejtë ati kemi për toka, e dini. Du të më këfilë vetë, kem shka me bo. Eksperimentin mi bo vetë. Me ledzu vetë, mu përgatit për emision vetë, kamermani me ledzu vetë, mu përgatit drita, kelvina, zhane, të këtë mu mësu vetë, se s'ka kush me në mësu. Autodidakt, si në kodë Galileut. Beethovena të këta, s'kan pasë mësus, hajde pas kan pasë, edhe para të në, dikush një i parë ju konë, du të mu bo na vetë, autodidakt, s'ka kush të mësën vla. Nuk ka kush, në për universitet e vishti marën po, shlap, gjithë qysh e kalonë. E krynë atë fakultet. Gjithë qysh, vish në dekshë. Hec, po, prodhim, hec, kape diplomen, shka e ti, i gazetari diplomun, ti, elektroinxenjari diplomun, më stani, ti, doktor, hec. Kosova Republikë, ke, ke. Se përbona nërvës, për një ma. Se jam mërë unë për këtë punë, me shumë shpiteme. Qysh e po atë e më në bërë? Dafina. Dafina. Shka studion, Dafina? Unë studion shkenca politike. Dhe me këtë diplomë dërë me punu këtu? Me gjos. Ka në kia tjenë për shef? Familjart. Shpia juj, vene juj, kajtë, po? Po, gjindja e rëndë ekonomike... Oshta? Një rajoni i komunave me shumit shqiptare, dhe me thëmë Preshevë, Bujanocja dhe Medvegja, është një prej rajoneve matë pashvillume në shtetin e Serbisë. A dhe rajon ma gjerë, le dësoj. Duket nëse si jam gabim e statistika, a dhe në rajon, jo vetëm Serbisë, është një pi komunat ma pak të zhvillume, që mas pak të investohet për i shtetit, është Lugina Preshevës. Na shteti jo nësë për investon ju, për të investon... Shteti jo së është të investon shtetë vetin, ma i sporit. Po dhe? Në kemi obligim marë vlasti shtetë. Na, kur thanë qikat
që në oksigen në quiz për shemës Filberi. Po pra. Falinderit. Jo, së është për falinderit, po kjo është obligimë, kjo është shnetësimi, jo pas. A e një ka shkollohi? Pa tjetër. Këtu ju po, pjesa tjetër e përshëvarve. Shumica. Shumica. Ka është allë në numëri malë, fatkesish që po ikin jashtë për me punu. Për shakë se na e kemi pak ma të letë me dalë jashtë. A e një të lidhe në nërveti? Gjithësësi. A ka shpijuna? Ka pas këtu, halë ka? Nuk du me besu që ka. Nuk du me besu, a ka për të vesë? Dhe nësë dëshë me besu këtu, po që s'pëllaloj në rata sot. Nuk e di, nuk e di. Se ka pas edhe nëse, popëli vorfën, popëli pa, i pa ngritëm sa duhet, i pa emancipun, edhe në ashtishin ka i shpion, gjithë qysh, ka i muhala, ka pas, ka i shpion, e kini po, e mojnë mam profat që në matë vjetër, rrëth kufinit, aty kanë do me hatër, do me zërë, s'ne kanë lorë në hatë. Shërën e liu, lidhën i në vetë i popëli. Këllë qemi. Shpionin da e kërë. Kishko një shpion, kishë thonë. I thojnë, e këmë thonë edhe herë këta ndokët, i thojnë, shkomër ti shkojnë një pushtet ti shpion ma ta, undru pushtetit ti apet shpion, undru apet pushtetit ti apet shpion. Thote, pse pëmë thumu, ata pëndronë, unë jemi njëti. Në shpion, be. Kuj e shqipet i bre? Unë e jam këtu në... Shka shpët këthenet, ju të full pa vetë, musën pyte. Në pëndi vetën se jam shtetin të, edhe gjithë mojnë akun shtetin tonë, ne nuk logarismi vetën që jena preshev, po jemi Kosovë lindore gjithmonë. Okej, që sa mija e përfunda i kërë. Kamë ndjeme dhe një? Arber Esati. Arber Esati. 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 Shpëtim Recepi. Ma Shqip, bo s'ka ku shkallë, bëcë. S'ka. Nej, avdyl Sadrija s'ket nej unë, ja? Së dhe ajo është bukur mirë. Atja nisi me kviz, ndërko publik, preshevari, kena i shala s'ka nevoj. Para se me fillu me kviz. Pa, shaku ka kërë. Ja, ja. Adipse, s'me du bët lënë në hatë, me të kanëzu që për një maje këtu, e në vanë të odhën. Jo të është bët këqyrë dhe aty si Musafir. Para se me fillu me kviz, dhe shtëm dy dhurata simbolike me t'i bo. Urdhëna, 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 urdhëna. Kjo është një fotografi e qytetit Preshevës, ku gjithashtu shihet edhe komuna, fshatrat, ofër. Dhe këtë fotografi e ka bo Krenar Halimi, është fotografist prej Preshevës. Dhe falenderojmë shumë se nuk nga ka kërku kur gjo... Falenderojmë, kështë më të një? Krenar Halimi. Krenar, falenderojmë që si ku kërku, dhe me pas kërku kështë i paguna. Po, edhe ma mjerë. Si shkon problem. Dhe gjithashtu Dafina. Dafin? Këtë kemi edhe një liber për një autor i vendas, që është Iler Zylfio, që fletë për shqiptarësinë e luginës së Preshevës ndër shekuje dhe e veçanta e kësaj libres është se është një vepër shumë dimensionale e cila shtjellon aspektin etnik, kombëtar, religjioz dhe gjeografik luginës së Preshevës ndër shekuj. Sa vjeçare je? 19. 19 vjeçare, çfarë fol një bukur? Ideja që na ka ardhur për me i bo këto dhurata simbolike është për shkak kohëve të fundit që ka ky diskutimi i shkëmbimit kufive. Po. Edhe prej politikanëve me këto deklaratat populiste që dinë ata mi bo shumë mirë, u derdhë gjak për këtë kufi e këto gjana, pasta edhe popullë e mua një farë atmosfere agresive, negative, na i kemi për cilë, na tri, në për rjetët sociale, shumë komente negative, që ka për na duhet, ato fush, ajo fush, ose i kemi pa dhe dokumente dominare, i kam përmend, po jo, Preshevë është e bukur, është e mirë, është shqiptare, edhe kjo dësë është simbolika shifën i Preshevën edhe njifën i Preshevën mos libri. Preshevë. Në Preshevë, a jeni edhe jo si kur na popull Facebook janë? A rinë në Facebook në përqosh e hund pala e të shajt njerëz? Të na po. Oshë trend. Oshë trend. A keni vret, më slizoni Facebook, se ja u prishin ndryshkrimin. Pa, ja zdina, së vërdeqë. Po, po, ta prish dreshkrimin se shkrujnë jam në ë, a vlok. Unë e kom gjithë mas leti, veç pa shof një lajmë, pa lidhje unlike. Po, pra, fill, fill, portale, degraduse. A ki pa shkat bojnë, a ti thu kam dhën vetla, besim dina, vetla i kish vnu tri stentan vetl. Preshevë. E këmë parë, Beni, që e ka po gati pultin, e këmë pa. Në është të shkrumë të nëjësan, që shjo, për emisionin Oksigen nga Afrim Kamberi, Dafina Jusseni, Shpëtim Recepi dhe Arber Esati nga Preshevë Shqiptare.
Po marë theshin jo pindroj me jo do fusha shapena vyjnë ato therra, do... A shpetim? Shapena vyjnë ato therra. Dhe 12 minare. Po, jo minare, shminare. Ska me pas nuk si politika, se po vjen një trend i ri. Shkenca politike, shkenca politike, histori. A do mërë shu... Histori, brava, do mërë shu peti nëse nesë merë post u thesh. A përdi shfar shenëtëri është ajo mjë u thesh poplin tonë? Nuk është shenëtëri, është dash servili, është... Ti kime shërby. Je servili, je shërby si populli. Servili, ta gabim, pa përshë. E, është pozitë e shetë, me u thesh me poplin tonë. Që të ka zgjellë. Pa tjetër. Okej. Sha kesh të thonë, po është që ma ndërprej? Unë e di sha kesh të thonë, sha kesh të thonë? Asë mojnë mendë, unë e shqiptari, unë. Asë mojnë mendë, a unë e s'kuk në shqiptari që për mojnë mendë. Masë i kemi nga Presheva, një gjoker, ekstra, kalë, prej, a për doni prej stafit, a prej publikut? Unë Arbeni, për zgjë. Arbeni? Ma i meshmi, a, shu që që s'nivi i lberi. A për doni prej stafit, a prej publikut, në publik i kemi tre profesor. Si do qovë njëjtë për neve. Ja, zgjabni, jatë ne, ja me, tash preshev, preshev, po... Po mendoj për stafit, se stafit i ka bu, po pasaj. Kërë ka bu stafit? Stafit s'ka lidhe me pyti qërë tu, hitë si din. Kur i din, i din, ku si din, si din, i ke po realitet tu. Që do mi diskriminuas publik në stafin të dytë. Të dytë, a? Bravo! Okej, pytje e mirë për kujna është do stilegrafa? Vjallat njësa naj, njësat me vjallë filla? Që ljopësin me oksigen për ta fali, filla. Falender. Bina ljopësa. Qes, qes. Ta ku kënion me ljopësa të vetë. Bina, bina, qëta shupur. Okej. Pastras. Can dhe cen. Zakonisht një shkurtesat cilve emra? Emra shqepa, po. Shqep, depa, tonë, qëto. Can, cani me cedit. Hasan Hysen. Cili Hysen, qaj vlavi Hasanit. Hasan Hysen. Saks! Dilema e Hamletit ishte të jesh apo? Të jesh apo të mos jesh. To be or? Not to be. Saks, bravo. Sa ngjyra ka flamuri? Sa ngjyra ka flamuri i shtetit që për kryeqytet ka Bernin? Tre ngjyra. Edhe i herë, basugot, shipe. Kryeqyteti ku jo Berni? Gjermanis. Berni. Jo Berlini, as Boni, nëse tu ka përzit që dikur kënë Boni. Bern. Dë njyra. I kuj? I Zvicrës. E, bravo, bravo, mësë gërë përshem. Saft! Cila është grada më e lartë në flotë, në forcat detare? Grada më e lartë. Shkronja parë, gjokeri i kajtë salës A. E tha dhe profa. A dë më. A dë mi. Asin. Ha? Admirali. Admiral. Shkoj gjokeri. Shkoj, shkoj. Kaldojmë si pja kaldojmë, dojmë i provoku pa. Admiral. Sak, pytja nëmër 5. Cili shtetë është prodhusi mëj madh i veturave në botë? Që prodhën mas shumë të vetura. Shtetin, thuje? Po mendoj Japonia. Japonia, a ka mira, keq? Kush ka tjetër përgjigje? Gjermania, dështë. Jo, së Gjermania? Kina. Bravo. Ka të pytje këti. Dafin, nëse po hani lullë shtrydhe, a ka mundësime në kalzushka po hani? Lullë shtrydhe në Shqipni i thonë? Drevza. Sak, Dafin. Cili numër jep për fundim të njërit, edhe kur pjestohet, edhe kur shumëzohet, për shemën me numërin 8. Edhe kur shumëzohet? Edhe kur shumëzohet, edhe kur pjestohet, nuk ja dan, del vetë shka të thëtaj, jo 8. Numëri 0? Numëri 0, 0 e 8, 0, 0 dhe për 8, 0. Në cilin kontinent gjendet Palestina? Afrikë. Ski në i mirë, në cilin kontinent gjendet Palestina? O më nëzit që s'kam një mirë. A për të gjokër? Jo, jo se e di. A të jeshtë përse përse. E di, e di, përta mësë janë, është gjokër. Shka i bone une? A për të gjokër. E veta, në cilin kontinent gjendet Palestina? Në kontinentin e Aziz, mësë të qëlloj. Vesh mësë gutë. Sakt. Qa shohim në një flamur që identifikon një anije piratësh?
ani e piratëve, përpara tash i kanë ata flamurë po vazhdojnë. Çka shën nga flamurin që si zi, çka ka? Çka shohim flamur? Po, flamuri piratëve. Përpara, po të kujto pirat më anë që ndal me sulmuë me vjedhë me bo. Çaj flamur shfol, flamurin e Zvicrës e pam. Ishte i kuq me plusin e bardh. Plusin e bardh. Pirat Pedima s'po e ka bëj, po një person me një sy mbyll. Ajo shefi. Ai. Pirati. Po. Apo do të jokar shtashën të pestel? Hajt se tash. Skeleti me dy koska, Skull and Bones. Bravo. Kaf. Kafka me skelet. Skelet. Katër pyetje këtij, sakt mendim. Cili qytet ishte kryeqytet gjatë kohës së Prinz Vidit në Shqipëri? Kush ka qenë kryeqytet i kohës Prinz Vidit në Shqipëri 1914-in, që e ka quajtur Evropa më udhëheq këtë qytet lodh që kur zdit e më udhëheq? Cili qytet ka qenë kryeqytet? Shkurt periudhë shkurt kohore, nuk ka qenë Tirana. Cili qytet ka qenë kryeqytet kohën e Prinz Vidit? Për shfletim më të thellë, lexoni Prinz Vidi Shqipnia në atë kohë ose sot. Nuk e din. Kush e din? Mos ka qenë Durrësi? Durrësi, Durrësi, bravo. Bravo. Shpetim. Urtna. Në cilën stin kemi nevojë të marrim më shumë vitamin D? Në cilën stin kemi nevojë të marrim? Po. Në cilën mund kemi nevojë, po, sidomos në stilin e dimrit, po se që nuk ka diell. Ashtu pra, sa. Cili është mbiemri kompozitorit Giuseppe? Prof. Stadiumi Giuseppe Mazza. Kompozitori Giuseppe Verdi. Sakt. Cila frut me ngjyrë të kafeint, ngjyrë kafe, dhe me qime, me kapak kime, parune, ka marr emrin nga... ka marr emrin nga një zog jo fluturuz. Kiwi. Jewe. Kiwi. Brawa. Wow! Wow! Sakt! Kohën lojtar të fort, bravo për përshev. Numër 4, në cilin shtetë votua a Betoria apo Shqipe? Shuj kongresi manastirit. Ja, së është në manastirit. Jo, ju tha shuni kongresi manastirit. Më së falë njësë se lëpë gjokerë. Cilin shtet? Shtet. Po? Një tetë, katër, katër. A ka mirë dhe ishtu vitin? E ka pas emnin e vetari. Aha, ku? Cilin shtetë? Ka pas... Nuk është prej tonëve, nëse që jam gabim. Pa ma pitin pak ma veshëm. Okej, okay, a është Balkan? A është Balkan? Shtetë Balkanik. Po, logaritët Balkan. A është në rilingja tonë? Po? A është Rumania? Bravo! Falinje. A në rilingja tonë në pyqet e meshme, jo? Kjo, shumë të tonë po, po pyqja, jo. U krypë e bëmë. Cilat janë ato katër shkronja në original, në gjuhën originale, me të cilat quhej marrveshja në mes të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Sovjetik për kufizimin e armatimit? Katër shkronja. U konë, si më thonë, kryp 1 dhe kryp 2. Katër shkronja. Strategic. Mu shpidit 4 shkronja. Në konë 2 që asiloj marveshë për kufizimin e raketave balistike me rezit të gjatë dhe primi. Si më thonë pja fuzi fjallë pali dhe kryp 1 dhe kryp 2. Kryp, shabotek, sheqer. Po haj që kryp. Cëllën për ju, është po? Ki kry gjokerin ti. Ja. E ki kry gjokerin të Rumania. A, oke.
A bën më përgjigj. Hajde lut gjatë. A bën më përgjigj ke mas marrveshjes tretë masi ta kryen? Por da? Masi ta kryen marrveshjen e tretë. Dhe me këtë pas gati shumë. Mirë ta bëni. Po. Me së. Me së pra. Hajde. Kom thonë, ja, s'par me t'i mu, bal, i kom një mu, për s'pa ka vdu veshin. Kry pa tha. E bravo, hajde. Kry pa elementin kemi, ka përshka e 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 kry pa kuzhinës, o kja. Okej. Jo, jo, vish kuzhjo. A përshka e përshka e natrium klar, nuk ka të së, sulfur, jo, s'ka. O, dhe, po ka lëtari fort. A i mom, menzi që ka prajtaj. Qa studion a i? Histori. Po, ti politik, ndërtimtari, politik. Ka në e sanë, fisnik? A ki femen të dashur është? Së... A ki të dashur? Unë po. Se fa së, mu do këtë të dashur, më thonë së kom. Ko është? Bjen kesti, ndërmëri dhe shpresë. Preshevës. Preshevës. Shaja i përshëndet e burë? Kamerë që atje? E përshëndet shumë. Edhe? E dua pa tjetër. Normal. Kush e din? Salt. Salt. A që të dhe? Pala të isha kërps. Salt. Strategic Arms Limitation Talks. Talks. Shka thash? Strategic. Strategic? Më falë se eksperienca në Amerikë. A kje tu në Amerika? Jo, jemi kohën në avrimin këtë verë. Një ava? Jo, tre mu e gjithë. A, nësë po posi do Gjakove që përvim përshtin tri ditë ku përkëthejnë Gjakove qabon e Elimirë. Qabon dhe. Salt. Nuk e këtë ditë, ka dhe këtë ditë, cili personaliteti më të botëror ka lindur në qytetin Vinci? Pytje thjeshtë e letë provokative. Në qytetin Vinci? Po. Leonardo da Vinci. Bravo, një tali, sakt. Nëse jeni në Meksik, që e kjo në Amerikë, kjo tipi, ti në Meksik të ka qitë. Me qëta në Meksik. Po, pra e ke kalu murin e Trumpit, edhe nëse jeni në Meksik dhe dikush, ju thëtë, hola! Shatë ka thonë? Unë një dojë këtheja hola. E në fëj, se më interesan, shka ka thonë, aj, ola ti, ola i bjetë tomën. A i greqë? Për shëndet. Po dhe ola dhe ty e pak ma zi. A tja pramojmë? Jo. Po e dhe. Nështë edhe e dhe. Ola për shëndet. Ola dhe ty. Sa, kush ishte mbretreshë e Britanisë madhe? Elisabeth. Nga ka dalana, kërët e bytje nga? Së neshe ma, jo, s'me leve folla. Aj, okej. A pi po pytje ti pe dalun në këto? Kush ishte tamë? Kush ishte mbretresh në Britanisë madhe, kur Kosova shpalli pavarësi? Kur Kosova shpalli pavarësi? Qa jo, një. Po... Por na? Po i përmendoj që se di, po këto mbretreshat kur ndohen, ndohen dhe sa të vdesin. E përmendoj Elisabetis, alo s'ka vdek. Që sa bukra për përgjegjet? Bravo! Në cilin shtet gjendet qarku me gur i quajtor... Kjo pithat anglisht e në mirë, Stonehenge. Stonehenge. Stonehenge, how about it? Hajde. Stonehenge? Stonehenge. Në cilin qytet, në cilin shtet gjendet qarku me gur, do gur i kipa bëjtë të mëdhaj, edhe quat Stonehenge. Ku? I kipa do vjetë të ka arë vakti gjokerit. Pe këshyri qatë globë mësë më ndelë, po. E për cilët shpetaj. Hajde. A me do gjokerin klasik shtot? Pe du pyqin anja. Si po dalë me të kaldu kalëp, a do me nëzër fjellë prej meje. Në cilin shtetë gjende qarku me gurë, i quajtë është Stonehenge. Kërë një Stonehenge është shumë famshme. Cilin shtetë ta mërmemja. Britanin të shumë. Po dhe mo më nëzi që përfëllë që pishpia që lëjshë. A kjetë të dashër ti? A me kaldu drejta? Se dhe që është kurë përgjigja, rajshë a këzishe drejtë. Falë besim se të nga pyjtë vishë në vetë djemëve, që nuk e vetë ato... A ki, femën ti, dhe femën ti. Jo, jo. A ki të dashë të djallë. Jo. Jo, përshëndeti kretë potencialisht të mundë shmit. Kone sa të ftyrë në ki që ki? Ja. Shumë, e për rajnë thu jo. Ja, ja. Hiqë zero, a? Leshë puna, leshë. Dhe, po, kjo ndërtimtarë, kjo ndërtonë vetë. Konstruktiva? Ja, bëjë sarën. Ajde, presheva qëtu. Po, ka një
Groplan regjia? Po rrenë me thonë në zvonë, po po venje. Për ty po flasë, të gjithë. Jo, unë zdi. O, kryj zdi. Unë e shkenë sa politike nuk jo. Ajo, dhe në kryj zdi në shketi. Numër 5. E, S, P, N. Fol. E, S, P, N. Do të thotë, entertainment and sports programming në jashka është. Nation. Jo. Shka është e filozof? Unë e kam në Joker. Hajde dhe. Network, mësë është. Network. Joker në se ka morë i shkretë. Jo. A t'ja japim? Ja pa fsharën. Pali mindir shumë. Morë Joker. Kur? Jo, pash, nuk një jetë për mund, ashtë ta mi thonë. Mendova që e ka dhe një pytje, mi arrujt pa hake. A po, a, jo, jo, s'ka morë Joker. Katër e ka dhejtë vetë, se ku ke i natë qi. Jo, jo. Ku ke e rëndus, ku ke pisa, je pis, pisje. Ku ke i poshtër. Te i pas ke shumisën e portaleve. Portale që shojnë. Pa, allë që ofendojnë njërës, të i paske. Ku ke i poshtër, që o kënë pijë në zonë? Shqiptarë tipik, ku djejna që i gjiti 5 sopa. Më shokit ndimova. Ku ndimove? Tha jo i shala vërlo. Kop, glas. Po jo, po jo, po. Rezultati, pëmdoket, kë është maj miri. Afrem 14, Dafina 14, Shpetim 14, dhe po ashtu Arbri 15. Shakira, a, që më knashi për sheva sonë të pasha besën. Për shevë, bujanos për të veshtë, falak jeni, nga oksigeni drejtë. Ka 5 sekunda. Këqyre kalzom sa rathjen. Resmi nëmër 1. Sa rathën? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bol, sa rath? 5. Ka shkallaja? Sakt. Sa rath të zi janë Dafina në foto nëmër 2? Kuku. Vi që të këshirë? Që është ka i botë qikës? Vi që të? Qik është aja që pëtirë shërën? Për i natë, si ka existën gjeluzia, shëkullorën dhe me të femërëve. Dhe qaj më rënda? Vi sa? 12. 12. A ju thëjshë më qenë të letë? A iluzion optik, ju botë. Iluzion optik. Sko lidhje. Numër 3, sa rrëth? 4. A i sigurët? Po. A ka mirë 4, për thëtë? Aaaa, që përbjej na që pëtini krejtë sakt. Sa rrath? Po, ku e mëtë në djallë? Po du me të regu, se po du mu barazu me sho. Po du mu barazu, se po du me të regu. A mo te qënë. Shashtris da keni për qdo pytje. Shashtris da keni. Këtu i herë, kër i pashtë ashtu, Einsteini duhet... Une pashtë paloj emisionin. Einsteini, një tonë mi qita të... Hajde, kalzame në shkenë starti që këtë dhënë fizike. Stephen Hawkingin. Oke, Hawking, si edhe një, thuma. E, që si fizicienta, ha? Dunin Galilea. Hajde, nëse, hajde, oke. Kote, bravo, flakruna keni me këtë pytje. Po s'ka lidhje. Në portalin tonë, Oxygen Press Pick Info, pytja ka qenë, a u shpjegohet mjaftushëm të rinjve në Kosovë për pasojat nga substancat narkotike? Shka ju mërmemja, juve, masi jetoni dhe keni studiu, studioni në Prishtin, jo ju shka mendoni, shka mendoni që u përgjegjë ledzusi, a ju shpjegohet mjaftushëm, apo veç se përfaqësore. Bëni spot që të një minut, bëni një unë i këshej drogun, zdua më drogë, stop drogës partë në gjepë. Fol! Mendoj që kanë thonë jo. Mendoni që kanë thonë jo. Edhe në mendoj që kanë thonë jo. Jo, shpetim, jo, arber, jo. Qaj që i afrohet mas shumë ti, për qindjes që i kemi në këtu, qaj i fiton 20 erë. Ju 3 qërët rini. Sa për qëndë? 85.5. 85.5. A, për sheva, në knaqë me shpetsi përgjigjet bukra. Dafin? 82.5. 82.5. Qëky? Jo, jo, me sen, t'lutna. T'lutna. Se? Nuk më thëmë na 5, në po thëmë 5. Sigur t'i gjushtu 8, apo? Unë thëmë 8, në rë. Në urna dhe herë, 82.5. Tamon, sa përqenë? 75. A tha 75. Një, a keni mësu që t'numërin rësht, që ta shqipi përdojnë i t'u alashka? Që t'peshin? Jo. 75.
Arber? Si shqiptar, rafsh 80. Rafsh, kjo e pas ka 80. Kush ju merr mendja që ka fitu? Nëse është rezultati 82.9, ka fitu? Dafin. Dafina. 85.5, apo? Kjo ka thonë 82.5. 82.5. Unë e kom 82.9. Mas shumë t'ju ka afru. 85.5. Që ashtu gëzohuni për përqikat shqiptare që ku din. E, honë e martë. Alkohol. Dalja në kënë. Jo, s'ke nevoj, më tup. Ska, është kësi? Jo, asi lezeti kja beti si kleti, është dishka qeter. Me qytete shqiptare, me vendbanime shqiptare, se cili e kalë? Qetësi. Do më thonë, e honë, një qytet, e martë. Një ndime vogël është se që të gjithve ju fillojnë me gjitha qytetet jenë me të njëtë në shkronë. Okej, ti ki shkronin për. Je i gati? Pa. Afrim. E hën, Preshevë. E martë, Prizreni. E mërkurë, Peshkopia. E ejtë, Prishtina. E premtë, Pogradeci. E shtunë, Përmeti. E djelë, Pej o Lullet Dugajgjini. E honë, Preshevë. Sakte martë, Prizreni. Sakte mërkurë, Peshkopia. Sakte ejtë, Prishtina. Sakte premtë. Jo mi disë Pogradecit dhe Përmetit, po... Sakt e premt! E premt! Pogradeci. Sakt e shtun! Përmeti... Sakt e djel! Peja është lullja... Jo, të më kongen, pej... Pej o pej... Pej... Tirarirarirarara... Fol, pej o... Pej o lulle... E? E Dugajgjinit. Sakt! Se cili e kini kaj kongë në fund? Je gati? Me kë? Gati jemi. E hën, Korça. E martë, Kamenica. E mërkur, Kumanova. E ejtë, Kavaja. E premtë, Kuksi. E shtunë, Kruja. E djelë, e ka qa një koshkëm be gurë. Shkojmë, e hën. Korça. Sakte martë. Kumanova. Ja! Kamenica ishte, e mërkur. Kumanova. Sakt, ejt. Kavaja. Sakt, e premt. Kame... Jo. Me kë fillon? Shhh! Me kë, pasu më kujtojt. Ja, ja, mësë ndërhyni këtu. Së më kujtojt. Kuksi, e shtun? E djelë? Kaçanek. O? O, shkam? Jus. E konga, e kaçanek. Mësë arra, prana e regjia. Okej, mësë ndërhyni se kjo është dhutë më asi. Me bë. Qa të marmene që li është qyteti po e që këmë të marmene me bë? Berati. Jo. E hën, Bujanoci. E martë, Bureli. E mërkur, Berati. E ejtë, Butrinti. E premtë, Bulqiza. E shtunë, Balshi. E djelë, bajram surë, e më një starot, të të kalindu në një kërë. Vajzhen, vajzhen, sa i konë? Trullada paka? Pak. E hën? Bujanoci. Sakt. E martë? Bureli. Sakt. E mërkur? Berati. Sakt. E ejtë? Nuk e di. Butrinti. Sakt. E prem? Balshi? Bulqiza. E shtun? Balsh. Sakt. E djelë? Konga. Konga, bajram. Bajram, corro... Bajram? Corro? Emre jëtë? O, corro të kur. Të kalin dhe nënë, Gjakova së të harën? O, këtë Kosova. Pra nëja! Shë! Me shë! Pre Shkodrës. Okej, shuj. E hën, Shkupi. E martë, Shijaku. E mërkur, Shëngjini. E ejtë, Shtimja. E premë, Shasi. E shtunë, Shkodra. E djelë, Shqipni, Mostuj, Marova. Edhe njerë me shë. E honë. Edhe njerë përthonë mi përsëri. Kërku ka frajerë, për kjo edhe përti ka me lypë. Se beti përsëri ti, e mëske i lenën për Sheva? A, bon mjene për t'ilu. E honë. Shkupi. E martë. Shijaki. E mërkurë. Shëngjini. E Shtimja. E pëmë. Shkodra. Jo... Shasi! Shasi. E shtun! Shkodra. E djel!
Unë me Shqipni, mos t'u marova. Edhe pat kohë me bu hajgare, tha dhe herë së pëdu, nisja. Bravo, bre. Konë mja njësë. Modela, model kokën të ndjeme dhe vojza. Bravo. Qëtësi të shuja për shkronja të dini regulat. Orber. Edhe, aj, sa ma të gjatë fjale, njerë o shkronja, pa fitim. Shë e në përmena ki. Urna, qëtësi. Zdoj me fitu një u, jeni studenta, njerë o një shkronjë. Mi ka ofru një unë i do shkronja, tha, ka 90 cent t'i japë, tha, ti shet një euro. Po, jo, du t'me në ajop, ka 1.10, për mi shqitu në 1, mi fitu 10 cent i shkreti për... Hajde. A, A, I, E, M, T, R, N, L, P. Qëtësi, po, e, ju dë, artista, sh, artista, arbre, shpetim, kokën posht, shkoll, shpi, shpi, shkoll. Dafin? Kuku, shpet kryt puni jo bre? Shkrimin të shkrimin. A dhe sa primajm? Kon. A përfundojm? Pëm qëdit Dafina, pëm qëdit Afrimna. A mbyllim? Televotimi i mbyllur të televotimi i shikusit. A kret aty i bojnë me trika? A bëdim sa mishti një është gjithë gjindë përën e për telefona. Kret i ka rezultatet hazër, mis për cilja Gjibilgjini, hazër, veç shka i shtinë, ma është gjithë përën pali dhe thirni tani. Edhe në Kosovë për bojnë si trika, po? Shqipnija të thanë, si se ame. Thirë tani! Sa gjerma? 10. Sa gjerma? 11. 11? 10 janë krejt, po gabem ndek, 11 ka ndojt. 2, 4, 6, 8, 11 pishpis një, a? Sa gjerma? 1, plus. 10. 10. 10. Qfar fjale? Vesh me provu, po... paralimetra. Po, pidi, është një sanë që ka mu zbulu 20 vitet a është. Me siguri. Më smelun shprast. Shfar fjole? Planmetria. Planmetria? Planmetria. Planimetria është ajo. Pidi një i ta kështë pas e kështë shti. Merë gjatë e metri, shkryu për metr, ka 5 pik. Artist? Unë si politikan parlamenti e letke. Parlamenti? Artist? Klut në kolegi. Parlamenti? Që me thjesht? A frimo, o ka djej not në pak? Ha, jo. Djej not? Si jom politikan. Si politikan? Bo baki, sosh parlamenti po përrajnë ta se politikan jën. Rezultati, regjia, shuj, shuj, mëp, mëp. A frim 75, Dafin 83, shpetim 70, Arber 85. Një asociacione, masi e një bashkë, kush e kush dëni mu bo? Pasaj që ata dë në dë. Ata dë në dë. Une propozoj politikant mu bo bashkë. Mjeja bune, historia me ndërtimtarin, sepse ndërtimtaria në Kosovë takon historis. A bo, bu këptar? Historia... Spo në dojnë eve vërkësh. Historin në ndërtojnë që shdojnë që tërkosh se na... Zdim. I fort. Ka, ka, ka. Politik, rajti këta, rajti aty, koalicial. Albin Kurti, Vjosa Osmani. Edhe flokti pas kësi. Vjosës, edhe ti krydë. Si Isa. Kur si Albini? Një rritë. Pa, kjo si Vjosa, ku ki Isën ti? Doktori. Isën të doktori. Ku ki ti atë, që zhjanë ata që bëni zaimi, asë di që ka ndo? Elvisi. Elvisi, po. Të shkrujtë. O kry, vedhë prallë i sonë të me shkrujtë. Të më shkrujtë statuset. A për të shkrujtë statuset. Shkako, kake... Në asociacione, vim, pas pak, falinderit për Zharan, falinderit për Shevt, fala për Shevt. Këthejmi pas pak.